Përshëndetje! Duke filluar nga dita hënë, data 30 mars, do të fillojmë zyrtarisht me minikampin pranveror. Minikampi pranveror, i cili është traditë tashmë në ëndrrën më të bukur, Time Center. Do të shijoni ditët dhe netët magjike në Time Center. Minikampi pranveror do të organizohet nga hëna në të premte në orarin zyrtar 9 me 5, por fëmijët mund të paraqiten në institucion duke filluar nga ora 7:30. Do të kemi dy module, modulin me tre vakte ushqim, mëngjesi, dreka dhe zemra, dhe modulin me dy vakte ushqim, dreka dhe zemra. Do të kemi argëtime, lojra, art craft, dance, piktur, bibliotek, ekskursione dhe miniguida. Për të gjithë prindërit që janë të regjistruar në programin Cikle apo në programin e studimit passhkollor, do të paguajmë vetëm miniguidat. Gjithashtu, këtë minikamp do të kemi netën magjike, do të kemi sleepover, nata magjike. Të gjithë prindërit që do të jenë të regjistruar në programin Cikle dhe passhkollor do të paguajnë natën magjike dhe asnjë detyrim tjetër. Jemi ëndra më e bukur, jemi Time Center, duke filluar nga dita e hënë, data 30 mars, fillojmë me një super kamp. Na ndiqni, ju mirëpresim.